do të hapen apo jo negociatat për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Kjo është pyetja që sot bëhet shpesh nga të gjithë shqiptarët. Aktualisht janë edhe hapat e fundit dhe shumë të rëndësishme dhe negociatat janë sekrete. Në një intervistë dhënë për televizionin 6+1 Vlora, politikani dhe ish-ministri jashtëm i Shqipërisë Pascal Milo thotë se do të jetë një vendim nga të gjitha pikpamjet historik nëse hapen, por edhe nëse nuk hapen negociatat. Nëse ndodh kjo e fundit, Shqipëria penalizohet shumë dhe nuk do të kishte rridhoja të mira për nivelin ton të demokracisë dhe pritshmërit që kanë shqiptarët, shprehet Milo. Por afon dita kur do të kemi një vendim, të paktën në datën 15 që i bie dita e martë, do të jetë mbledhja e Këshillit përgjithshëm të Bashkimit Evropian në nivelin e ministrave të punëve të jashtme të vendeve anëtare, të cilët do të japin rekomandimin për Këshillin Evropian që do të mbledhet 2 ditë më vonë. Janë hapat e fundit që po bëhen, që sigurisht janë sekrete, negociata shumë të rëndësishme midis qendrave kryesore të vendimarrjes në Bashkimin Evropian për të gjetur një vendim konsensual për sa i përket hapjes negociata për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Do jetë një vendim nga gjitha pikpamjet historik, në kuptimin pozitiv nëse hapen negociatat, por edhe në kuptimin negativ në qoftë se nuk hapen negociatat, sepse Shqipëria penalizohet shumë me vonesat në procesin e integrimit evropian dhe se kjo nuk do të kishte rjedhoja të mira për vetë Shqipërinë radhë parë për nivelin ton të demokracisë, por edhe për pritshmërit që kanë shqiptarët në raport me Bashkimin Evropian. Por a jemi gati për të integruar në Bashkimin Evropian dhe për të hapur negociatat? Sipas ish-ministrit jashtëm Pascal Milo, kjo është një rrugë e gjatë dhe që do të ketë një kohë të mjaftueshme, por që do të jap kohë Shqipërisë të plotësoj dhe më mirë standardet që do t'i kërkohen. Gati ne mund të mos jemi asnjëherë në standardet e duhura evropiane, por me që është një rrugë e gjatë për të bërë përpara, hapja negociatave nuk do të thotë antarësim i plot i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Hapja negociatave do të thotë nisja e një rrugë të gjatë që do na çojë në antarësimin e plot në Bashkimin Evropian. Pra, duke qenë se do jetë një rrugë e gjatë, duke qenë se do ketë një kohë të mjaftueshme gjatë kësaj rruge dhe gjatë kësaj kohë, Shqipëria do t'i plotësojë edhe më mirë standardet që do t'i kërkohen, mbështetur edhe në trajtimin e të gjitha problematikave që kanë të bëjnë me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sipas kapitujve të negocimit që do të hapen. Janë 35 kapituj që ka të bëjë me çështjet nga më të ndryshmet që kanë të bëjnë me Shqipërinë, me nivelin e demokracisë, me sundimin e ligjit, me luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar. Pra, do jetë një skaner shumë vjeçar që do i bëhet Shqipërisë dhe në këtë proces Shqipëria patjetër që do t'i plotësoj se s'bën kushtet, sepse ndryshe nuk pranohet. Pra, nuk është vendimtare hapja ose jo e negociatave, se sa vendimtare është rruga që ne do përshkojmë për tu antarësuar plotësisht në Bashkimin Evropian. Kryetari i Partisë Social-Demokrate, ish ministri jashtëm, njëkohësisht dhe politikan i njohur, Pascal Milo, e shikon situatën politike në vend, të trazuar dhe konfliktuale. Politika po penalizon shqiptarët, shprehet Milo. Të trazuar, konfliktuale, s'ka ku të vej më, dhe për fat të keqë konfliktualiteti i politikës penalizon të gjithë shqiptarët, të cilët nuk ja kanë borxh politikës që të sillet në mënyrë të tillë të papërgjegjshme siç e sjell deri tani.